Përshëndetje të nderuar shikues, sot ndodhemi në veri të vendit ku do të flasim për situatën aktuale të sigurisë në 4 komunat veriore të Kosovës. Pas zhvillimeve të fundit, arrestime të disa personave të dyshuar për sulmin ndaj pjesëtarëve të Uleksit dhe kapjes së një arsenali armësh, po kërkojmë të kuptojmë më shumë mbi gjendjen e tanishme, sfidat e zbatimit të ligjit dhe planet e policisë së Kosovës për praninë e saj në këtë pjesë të vendit. Për këtë, ne do të bisedojmë me zëvendësdrejtorin e policisë së Kosovës, zotri Veton Elshani, për të marrë një pasqyrë më të qartë rreth sigurisë, rreth bashkëpunimit me komunitetet lokale dhe mesazhin që policia po dërgon në terren. Zotri Elshani, si është gjendja aktuale e sigurisë në 4 komunat veriore të shtetit? Po mund të themi që situata e sigurisë në veri të vendit vazhdon të jetë e qetë, vazhdon të jetë stabile, por po ashtu vazhdon të jetë delikate për arsye të zhvillimeve politike që kanë ndodhur. Së fundi, policia ka zbatuar ligjin duke vënë në arrest disa persona të dyshuar mbi sulmin ndaj pjesëtarit të Uleksit, po ashtu ka pas njoftime dhe për kapje të një arsenali armësh. Për këto veprime ligjore nuk u kritikua policia nga komuniteti ndërkombëtar. Cili është mesazhi që po vazhdon të jep policia e Kosovës? Në fakt ne jemi duke vazhduar me ushtru detyrat tona ashtu siç e parashë ligji, e që në fakt ka të bëjë me zbatim të ligjit, me rujtje të rendit të qetësisë publike, me ofrim të shërbimeve ndaj qytetarëve në këtë rast veriut të vendit. Ne veç që kemi kryer punën tonë, në fakt tek rasti i vrasjes së doganierit lituanez në vitin 2013, hetimet në kuadër të drejtorisë së përgjithshme të policisë në Prishtinë kanë vepruar, kanë hetuar dhe janë ardhur kanë pasisë 9 lokasione në fakt. Ne kemi ofruar asistencën tonë. Kohë pas kohë kur kemi informacione që në vende të caktuara ka armë apo diçka ilegale ne reagojmë, nuk ka qenë diçka e jashtëzakonshme. Policia, siç ne e dimë, është institucion që zbaton ligjin. A shihni vështirësi që ta zbatoni ligjin pasi të vendosen 4 kryetarët e komunave në veri të vendit? Ne nuk shohim ndonjë problem për zbatim të ligjit. Do ta shohim se si shkojnë ditët e para të implementimit të asaj kur kryetarët hyn nëpër komuna, nëpër ndërtesat komunale. Mirëpo ne nuk kemi dyshim që ligji i Republikës së Kosovës duhet të vazhdojë të zbatohet dhe ne nuk kemi kurrë problemi me theksu këto. Ato që ndoshta muj me thonë edhe që ne kemi kuptu, është që derisa kryetari i komunës së Klinës po zom ka të drejtë me marrë një veprim të tillë mundet me marrë kryetari i komunës Zobën Potokut. Në veprim që nuk mundet me marrë kryetari i komunës Klinës, nuk mundet me marrë as kryetari i komunës Zobën Potokut. A ka plan konkret policia për me paksu prezencën në veri ose për me shtu ato? Cilat janë analizat që po i bëni? Ne vazhdimisht bëjmë analiza në veri të vendit, vazhdimisht verifikojmë situatën e sigurisë në veri të vendit. Numri i policëve është i mjaftueshëm dhe i nevojshëm që me u kry detyrat rutinore policore, mirë po ju duhet ta kuptoni që në veri të vendit këtu nuk është diçka tepër e jashtëzakonshme që na bojmë, pse ka ndodhur raste që ka ndodhur. Ne kemi policinë e rendit që ka 460 zyrtar policor, mandej kemi policinë kufitare për arsye se është zonë kufitare, kjo zonë këtu me Serbinë. Ndërsa i kemi njësitë speciale atëherë kur ne i thrasim ata. Kështu që është një numër i mjaftueshëm i policëve të cilët veprojnë në veri të vendit.